Këtë djelë, në emisionin Porta, do të diskutohet për faktorët që qojnë në rënjën e natalitetit në Kosovë. Evropa e zhvillume ka fillu me u balafaqu me problemin e denatalitetit. Në prapë se prapë kemi shkallën matë madhe të natalitetit në Evropë. Ende vazhdojmë me mbet një lojë sësnije që potentën transformimin. Mundësia e punësimit të dy prindve ndikon në zvoglimin e shkallës e lindjeve. Por arsyet e rënjes natalitetit tek ne janë të natyres tjetër, do më thonë të qati transformimit matë, të hapsires, kushteve, mundësive edhe pasigurisë. Kur t'hyn ma vonë në martes, mundësin për me realizu pasar se ka matë vogël. Atëherë me shumë gjazë, dhe me ta numri madhe fëmijëve në familje ka kriju sigurisë. Se une nuk e shoh natalitetin, zvoglimin e natalitetit shqetësus, është që të gjithë tri ton nuk kanë hekëtur nga martesa. Shoqëria jonë ka psu një tranzicion shumë shpejt. Porta do t'jetë e hapur gjithmonë për ju. E djelë 18:20.